Nedim Bajrami, mes fushori kombëtares shqiptare dhe Empolit, deklaron se nuk e ka frikë Juventusin. Un kam lindur në Zyrit, në Zvicër dhe familja ime është me origjinë nga Maqedonia e Veriut, në pjesën shqiptare të saj. Makedonia, the part of we speak Albanian. Gjatë gjithë periudhës akademisë dhe ekipeve të moshave, un kam qenë pjesë e Zvicrës deri në ekipin under 21. Më pas, Edi Reja, trajneri i kombëtares shqiptare, më bëri një ftesë. Bisedova me të 3 apo 4 herë. Bisedova edhe me familjen time dhe në fund zgjodha që të luaj për Shqipërinë, për vendin tim. Play for Albania, for my country. Che secoli sei tu e? And that's go ball. It's better than that. Nedim Bajrami with a belter. Playmakeri multikulturor Nedim Bajrami mishiron shpirtin e Empolit, bindjen se gjithçka është e mundur. Ai është një numër 10 modern. Ai ka vizion, guxim dhe dhunti krijuese. Në sezonin e parë të 23 vjeçarit në Serie A, ai ka shënuar 6 gola dhe 5 asist. Bajrami, Mr. Rizet to provide Pina Monti. The goal had been coming and Andrea Pina Monti delivers. Edi Bajrami ka marr vru. Nedim Bajrami! I'm proud to have this number on my back. Jam krenar që e mbaj këtë numër në fanell, pasi është i tillë që e kanë lojtarët e mëdhej. Në rolin që luaj unë, duhet edhe të shënosh, edhe të japësh asiste. I like both. Po pëlqej të dyja. Nëse unë shoh një lojtar që është në pozicion më të mirë se sa unë, i pasoj më një herë dhe jam njësoj i lumtur nëse dikush tjetër do të shënojë. Sepse kjo gjë e ndihmon skuadrën. Për mua, në fund të ndeshjes nuk është as pak e rëndësishme se kush e ka shënuar golin. Idhulli i mesfushorit të Empolit nuk është një zviceran, as një shqiptar apo një italian, por një francez. Zidane ka qenë gjithmonë idhulli im sepse më ka pëlqyer mënyra se si luante, eleganca e tij. Ai ka luajtur edhe në Itali me Juventusin dhe mendoj se kam pak nga stili i tij. Kur ai kishte topin në këmbë, gjithmonë kërkonte që të shkonte përpara drejt sulmit. A i në shdo moment donë të që të ndimon të skuadrën, duke shënuar apo duke dhe nasiste. Njësoj si që bëhe edhe unë në rolin tim. Like my position. Finds the man in the middle, and it's a second! Bajrami po zhvillohet shumë në nuveqin e trajnerit Aurelio Andreazzoli, duke mësuar nevojën për të përmirësuar lojën e tivetjake, por edhe atë të skuadrës në tërsi. This is a part of this game. Ndodh që të luash apo edhe që të mos luash, por gjithmonë duhet të vazhdosh të punosh fort. Unë i di cilësitë që kam, kështu që nëse luaj, bëj më të mirën e mundshme. Edhe nëse nuk jam në fushë, bëj sërish më të mirën për ekipin. Në fund, është trajneri ai që vendos se cili prej nesh do të luajë dhe cili jo. Ama nuk ka një yll në ekip. Kështu që ne kemi nevojë të luftojmë ndeshje për ndeshje, të gjithë bashkë si skuadër. Ne fitojmë bashkë ose humbasim të gjithë bashkë. Ne duhet të vazhdojmë kështu deri në fund dhe më pas do të shohim se çfarë kemi arritur këtë sezon. This is Bajrami setting himself and equalizing. Bajrami again. He's in the right position for the shot. Bajrami deflected. Empoli have their second. I score against Kam shënuar ndaj të gjithë skuadrave të mëdha dhe shpresoj të realizoj gjithashtu edhe ndaj Juventusit. Ky është synimi im. We know everyone that Juventus. Ne të gjithë e dim që Juventus është një skuadër e madhe në Itali, por në fushë nuk e mendojmë fare se kush është përballë, pasi ne besojmë në lojën tonë dhe e dim se çfarë force kemi. Ne mund të fitojmë ndaj cilido kundërshtari. What is our strength? We can win against everyone. There is the man in the hole, Bajrami, spreading it wide for Bandinelli, who can pick his head up and look for a teammate. This is Bajrami, and there's a chance for how we show them in Torino. Si që treguam në Torino, duke i mundur 0-1, shpresoj që të luajmë siç duhet dhe të fitojmë sërish. We can do it again.